më patriote se kur Dua Lipa i tregon botës flamurin autokton. Dua Lipa është një ndër këngëtaret më të suksesshme në tregun e muzikës ndërkombëtare. Shqiptarja me origjinë nga Kosova përposë gjithave asnjëherë nuk haron rënjët e saj. Dua vazhdimisht publikon një foto në rrjetet sociale me mesazhe patriotike. Të njëjtën gjë këngëtarja ka bërë edhe së fundmi. Këtë herë ajo ka publikuar një foto të hartës së madhe të Shqipërisë së bashku me figurën e Ismail Qemalit dhe Isa Boletinit, e njohur ndryshe edhe si flamuri autoktonus. Po ashtu Dua Lipa ka shpjeguar edhe domethënien e termit autoktonus, mbi emri një banori të një vendi autokton dhe jo i ardhur si emigrant apo kolonistët, ka shkruar Dua.